Kemë nuar te pika televizion problematike. Zim, ta shtrot pyetja. Ty njëvë zotin Kurtit, qëndrimet, kauzat e tina, nëse ju thatë, që më pas njerëzit që njëvë, po thonjë që këmunet me qenë drafti, me aty këtu plus minus disa pikat caktume. Shtrot pyetja. A besoni vërtet që zotin Kurtit, kryeministri i Vendit, mund me pranu një draft të tilë, ty pas kauzen, pozicionin, qëndrimet, aktivitetet që keni pas në atë kohë bashku edhe ju me të, me pranu një draft të tilë, ku flasim për një asacion, ku e ka që e ka kuvendin e vetë, e ka presidentin e vetë, e ka simbolet e veta, e ka ato të arbitrajit, që është e pasuar, që ka që ka të arbitrajit, i ka këtua. A besoni, bërtet që Zoti Kurti mund të pranoj? E ka pranu, a ditë tha që e ku mjek buqis, nëjës pe pranoj, një migat që në implementimin e saj, a besoni, bërtet që Zoti Kurti mund të pranoj? Nda e në terë informativ, po po supozojmë, tu analizu personalitetin, karakterin, pozicionin, kauzat e di politike, për shpër pyta. Bashkë për qëta, do më thonë, na kemi qenë pjesë e lëvizjes vetëvendose, unë nuk i kom dorëzu kur as bindjet, as lirit e mija të një njere. Vetëvendosja në gjatë kohë ka qenë përpjekje kolektive. Kur ajo u reduktu të një njere, unë kom qenë jashtë soj. Edhe kur një subjekt politik reduktohet të një njere që u shkandohet edhe hup qaj në dërmjetësim, në lidhja me kauzën, mas nej, humbe dhe, shush me thonë, mardhonja me qështjen. Tashte e vërtet është që ka thot Albini. Jo, cili u konë pozicioni, cili u konë programi. Në më thonë, programi shkruhet e rishkruhet, pozicionet shkruhen e rishkruhen, soher të nërën krohon i pari, nishe, që figura nishit nuk është veç i pari. Figura nishit është një edhe i vetme. Si nishit mund me pranu diska të tilë, zim. E tash, duke qenë se, kjo figura e nishit është specifike të lëvizave të vendose, është figura e nishit e përbindjen ton të thellë, për shkak se jem kom vetë pjesë kreqati procese, edhe kom zhvillu kritikë, kur kom dollë, figura nishit është specifike të lëvizave të vendose, është figura e nishit që e ka të ndërlidhëm vetën me një lojt drejte historike. Tu qenë kështu, kë besën që pushteti i ti është ma e rëndësishëm se se cili kompromis që e bon rrugën. Nëse ti beson... Me cilin ka usë mështeti ti ma e rëndësishëm se sa pozicionin që e plasën gjatë rrugës? Një sekund. Nëse ti beson që, do me thonë, nëse egoja jote e ka një formë politike, e cila thot kështu, do me thonë, une jam, do me thonë, mu ka përshkru një loj i caktum i misionit historik, një loj i reali... Unë jam instrument i një domosdoshmërie historike. Pro, nëse ti beson kështu, atëherë, se cili kompromis që e bën rrugës është i vogël, përshkak se, për se cilin kompromis e vlejnë, përshkak se në fund, unë jam prapaj i vetmi që ko me bo matë mirë në fund. Nëse beson ti kështu, se cili kompromis, edhe se cili ndryshimi pozicionit është gjojë vogël. Kështu ka ndodhë me krejt lider cikur Kurti, i ka ndru pozicionit mas shumëti. Do me thonë, muj me të përmen emna, do me thonë, bash arsyja, pse e pranon këna kena thonë kështu, pyjtja shtrot kështu, a ka me pas qasi presjoni ndërkomtar, ku mundet me uvun diskutim pushteti ti. Nëse vijen diskutim pushteti ti, Kurti e pranon marveshen. Edhe njerëzit më kanë thonë, jo nuk ndodhë kjo përshkak se kë e menon vetën si figur historike e me këtë marveshje, me këtë marveshje nuk ka me dollë figur historike se ashtë i qare është kompromis. Apo, qështu jenë përgjigjë njerët? Tash, veç një problem është, që të një subjekt totalitar edhe qka konsiderohet kompromis e ka vetë monopolin e interpretimit historisë. Dërdojnë, figura totalitare e kanë rru njëherë me Kinën, njëherë me bashkimin sovjetek, mas të e me kërkën. Ato jenë pozicionet ndryshme. Njëherë me Jugoslavin, kush u konë kundër Jugoslavis, u konë traftar. Apo, ma vonë, ata që i kanë kundërshtu Jugoslavinë rehabilitohen, sepse ndronë pozicion i partisë, ata krejtë kohë ndrojnë. Mirë, po kur nuk egzistën një tjetër që i interpretën, edhe lypë logari me thonë veshpak se ti ndryshove, ata kanë vetë monopolin bi këtë loj interpretimit historisë. Do të stojnë argumentat që ju mendoni që Zoti Kurti do të pranoj këtë asa që këtë marveshë këtë ratë? E pranon edhe nuk e që, edhe një pytje po të apoj, a e ke vrejt qysh, dhe më thonë, lëvizave të vendose është e tilë që ndryshon krejt kohën, por nëse i pyrt ata nuk pranojnë që i këna ndryshu. Ata thojnë njën atë njëjtët. Po, mu më interesën të draftja, a besoni vërtet që Zoti Kurti ka me pranu. Të jenë argumentet që ju thoni, po thoni që këj ka me pranu këj draft edhe s'kuas në diskutim. Këj ka pranu. Une, na, do me thonë, kemi pas pozicion konsistent. Kemi pas pozicion konsistent prej filimit, edhe që një vjet e gjysë njerëzit në thojnë, ju e keni për i noti.
Edhe deri që tash ka qenë fjala jam kundër tonës. Do të thonë për shkak se plot njerëz kanë pasur edhe për një besim te ky. Apo deri që tash ka qenë fjala kundër fjalës. Tash kena dokumenta përpara. Edhe i zhdosht përball dokumenta me njëri me pas mundësi me reflektu. Në momentin që ky statut ka me marë formën e dekretit në qeveri, atëherë, do më thonë, ky është moni i fakti krym. Në momentin që bëhet dekreti, mo institucionet e Kosovës nuk kanë me bëhë kur gjë, ata krejt tjera t'i bojnë vetë. Veç dekreti ty në mbetet. Edhe një herë thash, na kena thonë pe fillimit që bëhet, jo pse na kena mujt me parashiku, po analiza e profilit ti politik thot, që pushteti jem, duke qenë që nuk është pushtet veç për do qefe, po është pushtet për me realizu një qëllim historik, në një domosdoshmëri historike, duhet murujt edhe është ma e rëndësishëm se gjithë shka tjetër rrugës, për që ata pranon gjithë shka, për që ata krejt një dertë si kë kam pranu gjithë shka.